Ndryshimet demografike dhe plagja e popullsisë janë plagë e madhe e popullit shqiptar, e cila po thellohet më tepër për shkak të emigracionit që nuk ka të ndalur. Një fenomen në rritje vitet e fundit është edhe heqja dorë nga shtetësia. Gjatë 2019-s numri i atyre që kanë hequr dorë nga shtetësia shqiptare është rritur me 16%. Republika e Shqipërisë ka shkallën më të lartë të emigrimit. Zyrtarisht figuron rreth 37-38%, por realisht është më e madhe sepse nuk figurojnë në këto shifra emigrantët ilegal. Largimi i tyre duke hequr shtetësinë shqiptare është një hemoragji kombëtare. Minimalisht çdo ditë nga Shqipëria ikin 2 persona. Ata heqin dorë dhe nga nënshtetësia shqiptare. Gjatë 2019-s rezulton se mbi 700 persona kanë hequr dorë nga nënshtetësia. Por problemi qëndron se veç këtyre njerëzve që iken, vakumi që krijohet nuk do mbesi bosh, pasi ka po kaq persona që vinë dhe marrin në shtetësinë shqiptare. Dhe përgjithsisht ato janë nga lindja e mesme, janë me origjinë nga Kina dhe vende të ndryshme. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, rezulton se në vitin 2017 kanë marrë shtetësinë shqiptare 316 persona. Për 2018-ën kjo shifër u rrit me 9.2%, duke shkuar në 345. Ndërkoj që viti 2019 kap shifra rekord, pasi të huaj që kanë marrë shtetësin shqiptare është rritur me 60% dhe janë plot 727 persona. Hapsira shqiptare që është super bekuar nga Perëndia, me të gjithë llojet e resurseve, me klim të mrekullueshme, një hapsirë e tillë nuk mund mbetet bosh. Vetëm që do ndryshoj përbërja popullsisë. Ky fenomen për ekspertët është një këmban alarmi. Vakumi që po krijohet nga emigrimi i të rinjve dhe i specialistëve në fusha të ndryshme është i frikshëm. Njerëzit nuk mund të mbahen me detyrim ligjor, me kufi të mbyllur, por hapësira të zhvillohet që shumica të dërmuese shqiptarëve ta ndjejnë veten më mirë në hapësirën shqiptare se sa në çdo vend tjetër, qoftë kjo Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Zvicra, Suedia e Merad. Nëse zhvillohet Shqipëria, un kam bindje të plotë që shumica të dërmuese shqiptarëve dhe që kanë ikur do kthehen në Shqipëri. Sipas sociologut, shteti duhet të marrë masa të menjëhershme. Nëse kjo çështje nuk bëhet mbi natë të zgjidhjes me programe apo të shkurtë, apo të mesme, apo të gjata, duke u bazuar në studime shkencore të kompletuara, me keqardhje them që ne shqiptarët e bëmë në pikpyetje ekzistencën tonë si kom në Ballkan.